Ju e dini fare mirë që gjuha jonë shqipe ka disa forma, përshëndetje, urimi apo edhe mallkimi. Por, një personazh joni nuk preferon fare ta përdorë këtë larmi, këtë pasuri gjuhësore që ne kemi dhe mjaftohet vetëm me një lloj përshëndetje standarde në çdo rast, që është Alo, mirëmbrëma! Van Dami! In the morning, right up, prej mornit, vallaj, bilaj, right up, prej mornit. Mirëmbrëma njëherë edhe është Rise Up in the morning. Ça këndon ti, ça këndon një? Kongën e parë, right up, prej mornit. Është Rise Up in the morning, po civilizohu pak mo. E dija, e dija, pa doja të të provokoja. Dakord, e lëm, dakord. Dakord, e lëm, po ç'ne në Tiranë ke filluar Po vjen që di shpesh në tani. Tiranë, edhe ne ne në Tiranë, edhe ne, po ajrin e pastër që ka Tirana. Po, ç'na the ajër të pastër Tirana? Është me ajër të kondicionu, më vlla. Më fal, ajër të pastër ka fshati, andej nga vjen ti domethënë. Pa se Pse në ke dhe ti Tirana? më duket, sa e di Po, ka. kam qenë disa herë. Në Tiranë, Van Damme ka pluhur, ka tym, ka gazra makinash, nuk e Ah, ç'do. po maqinë ku madh. Po. Ashtu? Se Do dua blesh t'i blej makinë? detës time një maqinë. Shi ça burrë ka dedja. O E që zoti burrë ka. madh. Lum si ajo grua për ty. Lum si ajo grua për ty. Lum Van edhe Damme. ti për burrin tat që do ta blej edhe ty në qoftë se s'ta ka blerë. Faleminderit, të lumt goja, të lumt goja, po Nuk, unë jam e ajo- bindur Që ti nuk ke nevojë për mua se ti zgjidh punët me një telefon. O, mos e ki parasysh pasi jo, është justifikuar me gjithë. Nuk e kam fare parasysh. Mos e ki parasysh. E gëzofshi makinën. Ta gëzoj ditja. Po balla kjo ame se vip mo. Mas njelt mo një i mo. Ala? Alo. Ala ma mama. Alo mirëmbrëma. O, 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 është një shqetësim me mua, po mu nuk e kuptoj pse më ndo kështu më vlla. Se unë du t'i blej një makinë gusë time detës me zero kilometra. Ju vini ata që shisni makinë me zero kilometra. Fanet më mroma sa më zi qita. Po zotri, po zotri, saktë ne jemi. Çfarë makine dëshironi? Makinë roje. Makinë pa, kështu, rën, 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 pi, pi, Okej, okej, e kuptova. Hmm. Atëherë, e doni me dy dyer apo me katër dyer? A bi, ju katër dyer nuk kam shtëpi kot. A ka mundësi të lutem vetëm me një derë që ta kontrolloj unë nga më hyn e nga më del gruaja. Okej, dakord. Atëherë e doni me marshe apo automatike? A, me marshe se automatikun e kam n'shpi, kam e derë kallashi, ah, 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 gjatë kallash kam. Dakord, zotëri, dakord. Gomat, si i doni, goma vere? Ja pa goma birre. O zotëri, gomat, gomat po them goma vere apo dimri? Po pse ka që ndryshime ka, pa ata gomat e dimrit janë me xhup, me shall, me kapuç, me kështu, ah. Okej, dakord, atëherë po t'i bëj gomat për katër stinët. Ja pa boj katër djathrat. Goma e! O zotëri, e di ç'keni ju lërini fare, më mirë lërini fare. Po mirë, mirë, a kam lëreni fare, lëreni fare, e lëra fare. Okej, dakord. Dakord, ha. Sediljet si i doni? Copë apo lëkurë? Apo lëkurë. Atëherë i doni me ngrohëse? Atëherë, i doni me ngrohëse? Ja, nuk ka problem për ngrohëse, mos e ki parasysh fare se ka me fanellën në vete ka kom, da. Ma tha reumatizmën në pakocka. Në rregull. E doni me tasa apo me disqe? Nuk ka problem për tasa, se ka dedja gjashtë komplete tasash aty ka shpia. Me lule, me bojna, me çikle, me gjojna. Shumë mirë, dakord, atëherë e doni me disqe. A disqet e kam nuk e ka problem mos e ki parasysh pasi jo kam the best of Sinani kam edhe the greatest hits of Sami Kalbi O zotri, o zotri. Ashtu po pa ma. Po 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 thoja për disqet e makinës mor zotri. A, a pa e dija e dija pa doja të të provokoja. Dakord, atëherë xhamat e makinës i doni elektrike? A, Ja, që të thonë kot, elektrike thonë. Unë sa më zi paguaj faturën e dritëve në shtëpi, vjen fatura xhamave të makinës mu. Kështu e kështu me dorë, nga tak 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 tak, gjini me dorë, me dorë, me dorë. Mirë, dakord. Edhe një gjë tjetër. Po? A ka mundësi të më veni një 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 televizor aty ka makina sa e du, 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 fatat e? Po. Se bashkë me detën kam për të parë Big Brother aty në makinë. Oh, pse kaq shumë e shikoni? Po si mos ta shokoj më goc, i gjitha katuni jonë është i shqetësuar se si do të shkojë vallë halli i heroinës tonë Adelaida. Po, a do të puthet ajo pap me Bjordin? Apo jo? A e kafshoi Moza Adin, apo Adi kafshoi Mozën? Apo mos vallë dikush hyri fshehtas dhe i kafshoi të dy? A Republika ka vërtet qejf Adin apo është thjesht provokim nga ana e saj? Këto dhe të tjera gjëra do t'i shikojmë unë e Detja qafë për qafë nga makina jonë. Publicitet shikohemi pas pak. Çfarë thoni mor zotri, çfarë thoni kështu mor zotri? Isha të vdek më boj qisi Arbana, më thonë drejtën, fal mo. Isha të vdek, të maru, të maru. Okej, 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 dakord, atëherë e gjithë kjo makina me këto opsione kushton 25000 euro. A? 25000 euro mor zotri? Çoja ka se të këmbajnë? Ti e qes lekë në verë me karë gruni, ku ti e qes lekë të sajnë? Ule, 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 ka se o, shtrejtë, fal, ule, ule. Po mirë, dakord, me gjysmën e këtyre opsioneve kushton 15000 euro. A, ka, ule, ule, ka se kjesh ti, ule, ule, ka, kjesh ti, tre, Po kjesh sa tre, lekë tre. keni ju mor zotri, sa lekë keni juve? Kom unë, 600 euro, kom. 600 euro? Ha? Po 600 euro i bën vetëm dera mor zotri? A di që kje unë kam damenën, shkoj ku shkoj, ma bëj derë ta kem aty, bëj derë aty, bëj derë.